Gjendet i pajet në dhomën e hotelit biznesmeni në Fier dyshimet e para të policisë. Një biznesmen në qytetin e Fierit është gjetur pa shenja jetë në dhomë. Sipas burimeve policore, 55 vjeçari nga kyra paraprake nuk i janë konstatuar shenja dhune. Rreth orës 13 në një hotel në lagjen të Çkurt të Fier është gjetur në dhomë pa shenja jetë shtetasi HO 55 vjeç pronar i hotelit. Nga kyra paraprake nuk janë konstatuar shenja dhune. Grupi hetimor ndodhet në vend ngjarje dhe po punon për sqarimin e rrethanave të ngjarjes, njofton policia.